ortaci, maturi, dije, udhë të kryqëzuarat e jetës, zemër të bardhë në shpirt madhësi të ndritur, ndërtim për mbijetes të racës sonë. Të gjitha këto e shumë të pathëna tjera i gjenë në personalitetin e mësuesës së ndjerë, kryeveprës së kohës historike gjatë rrugëtimit në për sakrificat e kombit tonë, parashutistes, dallëndyshës së parë mbi kryeqytetin e Kosovës, Ganimete Vula Nura. Ganimetja lindi si shkëndi e fort dhe krenare në familjen e Jak Vules. Jetoj si burim shkëndije për brezat të ndodhur udhë kryqeve, me synime që orientimet t'i gjenë në kërkimet e mundshme drejt caku të përjetëshem të shpëtimit nga të verptit njerëzor. Janë 50 vjetë jetë. Bashkjetes, bashkvujtje, bashkvutim dhe frym e përbashkt e gjeshur dhe e dendur shumë për një beslidhje gati hyjnore që e kom pas unë bashkëshorti me Ganimetën. Goni është bi e një vatre të fisme, të ardhëm prej mbi Shkodrës, aty ku algjet e të utës e kanë bo mrekullin i lire, është e ardhëm prej ambienteve të dëgjën lullit, është e ardhëm e ikur prej qytetit Podgorit, sot Podgorica, në rëthin, prej cemit të gjelbert, dhe me Jakun e Nikun, stërgjishrit e saj, më rin në fushën e Jakut, ose Gjakovën e sotme. Sa e kujtoj Ganimete Vulën, kemi qenë bashkë strejë vërfënore me Ganimetin e Merabijën e Merezjepin, Merze Vula Vlohi, sa e jënë Sulimon Vula, zhjën, kënë një 4-5, atë zdi kanë qenë. Kemi e tu bashkë, në strehë është nore, një familje kemi qenë na. Vitet e 50-ta, etje për shkronjat Shqipe, dashuri për gjuhën nën, kacafytje me mjerimin, ka përdimje dhe orvatje për baljesh me sfida që priteshin, por kujdes, e mendjen prejtësi në veprime. Po shkolloheshin kuadra shumë të nevojshme drejt rrugës që preste një kombi shtypur. Ganimete Vulën këto vite e zënë si normaliste, në mesin e pak vajzave tjera shqiptare. Si familje kanë qenë vazhdimisht në rrjedha të identifikimit të identitetit tonë komtar. Prandaj, në shkollimin e saj, unë personalisht njëm taku vonë në normalin e Prishtines, aty ku e brellnin ambientin shumë të mirë e shumë intim që kishte normalia e aso kohë, fatkesisht në krejt normalin kemi pas gjësit 15 femë. Cili vit është e bacëtoj? Viti 53-4. E dënë të kulturën dhe e përcja të kulturën,
me leximin që i bante veprave të cilat ishin të ndaluara, sepse aso kohë nuk guxohej të lexohej shqip dhe nuk kishim tjetër pos rilindjes e cila botohej një herë një. Megjithatë, kemi pas një profesor i cili prej Tiranës i ka pas qenë Naimem Samie, shkrimtar tjerë, po si Tinës, në njërë të mshëft, e mërshim Alisu të shokt, e mërshim librat e i lezëshim një për një. Viti 1954, e pa imagjinueshme, ishte të shiheshin dallëndyshet duke fluturuar mbi kaltërsit e qiellit të Kosovës. Murteza Nura atë botë shoqërohej me Ganimetën për të fejuar e martuar me vonë dhe nuk e merrte me mend guximin e saj për të hudhë me parashut prej aeroplanit në stadionin e Prishtinës. Po dhuntia më e madhe e Gonës ka qenë se në njeriu në saj pikaste një guxim gati i pa përmbajtur. Ajo e donte hapësirën, e donte jetën, e donte shpenzimin e energjisë pozitive në vlera me cilat komunikonte si njeri i gjallë, njeri që donte ta lënë gjurmën e një qenje, një femre, sepse e ka pas me lehatë a jetin shoqet ngusht e nuk ka shku kjot në teatr, nuk e ka pas atë prirje, pa e ka pas prirjen për sporte. Një prej sporteve që e ka kultivu me shumë pasion dhe e ka dasht, ka qenë parashutizmi. Nuk ma mirë të menja si një femën mundet me kësi për tavanit, dikun dhe jo për aeroplanit, e kom pas idol nga një mjetën, se edhe shoqe, motër, valla e nërë një bërë një bofësha, vjeta guzimin, a ku di pak kësi edhe unë e se lo. Provoka edhe unë e si kur, a di ku shkon lepri, i ka po lepri ka mathën kualë të qitë më edhe mu një patku, për ti si e për patku, për hajtë edhe unë e qërtu. Për mu ka qenë aso kohë, një ndjenë friksimi e të meri, që njeri u im i zjedhur për jetë, po të merët me parashutizëm e të mes pato. Në vitet 28-a klubi ka fillu me aktivitetin e vetë, si masarive që kemi dhe fjallëve që ndëgjohen, në atë ko është formu klubi, erë klubi Prishtina, jënë formu disa klubi në Kosovë, një ndërta ka qenë edhe një femën nga Gjakova, Ganimete Vulej. Në atë kohë, të këtësh nga aeroplani, në atë kushte, pa aeroplan, kanë qenë aeroplana, mirë pa ata kanë qenë aeroplana tjerë, jo që janë këta të sodi, duhet me hapë derën e hapë sikur kur delë nga dhoma, kërsa të herë duhet me dalë të muaj, deri sa e dalë në gjysë në krajit, masë në jehudhë, në më thonë, ka qenë një trimëri e rallë, në atë kohë të meresh me parashtizëm, ka qenë një trimëri e rallë, nëse një femën në Kosovë, nëse përshkak se vitet e 50-a, 60-a në shkollën në Kosovë ka pasë femëra që nuk kanë ditë qka është shkolla, shkrimi e leximi, e lema të hudhën nga aeroplani. Besove apo s'besove erën e parë kur kom kësy, unë s'kom ditë a thu se më ka dhonë kush farë droge, a farë gjilpone, a s'kom ditë ku jam asë të kam ashtë ka u bo me mua asë, ka qenë... Jënë dy loj aeroplanës për cilave këcet, jënë Junkers, do ku hinë ka 30-40 vetë, dhe vërdalin për dire. A ky po 2-04, as disa ka qenë kë aeroplani me 2 kri, aty jeti veç me pilotin. Jo me kësy me dojë, po duesh me dojë në krah. E ki një parashut rezervë për para këtu, edhe parashuta tjetër që kjo kryesore që duhet mu aktivizua jo para. Mirë po, a di si qëllat e këtune tozëkve që e kanë moj e ka një kacurë qështu. Ajo parashuta ka pas një kacurë qështu, mu lije, thash ajo lidhet për një kono trash, shumë një 7-8 metra gjatët, a dhejt as disa, plus moja e parashutës me një pet hull. Parashuta është në atë mjëre e paketume, e palume,
si dalin si do susta, e ngre ajo, e peni e ngre parasutën, edhe del. Dhe më thonë, është i kapën për aeroplan, për kratë aeroplanit, edhe për parasutë teme. Kur të bjen dash për aeroplanit, fillon ajo e ngre ajo, e për i peshës madhe, se është i mëndafshit ajo peni që e mon parasutën edhe kanopin. Këputët ajo, kur këputët ajo, qilët parasuta. Mirë punë me momentin, kur kom dalë për aeroplanit, e kom hedhë komën për aeroplanit, mu, shdo të gjo ka qenë, isë kom dita, s'ku jom, të kjom. Edhe kur, thashë dy, ti edhe piloti jeni mrena në aeroplan. Kur mu qelë parashuta, unë me mendova si manzitja, a i përkreje, po më thotë që këtë mëre, se erë vakti me kësifësh, kur kom po që qelë parashuta e cilë me, oj, anisa me vërtit për i këzimit, thashë, oj, ljumi, unë, ljumi. Nga një metin e njofë qyshën e femenin e hershme, ku isha i rinë në shkollën fillore në Prishtinë, ishte normaliste, e këpëm pasë dhe motërën ti me normaliste, ku shoisha me vizitu, shkolla normale ka qenë në Gërmi, prej 15 femnave që kanë qenë në normale Prishtinës, Ganimetja ka qenë ma aktivistja për qashtje dhe aktiviteteve tjera, ku mu si thmim kujtohet kur Ganimeti kur shumë me parashut, dhe na të gjithë këtë dilëshim mi pa dhe kishim një farë afërsie ndaj sej. Në vitin 1954, në ditët të rinis, kur kremtohi stafeta e Josip Broz Titos, që ne intimisht e qyshim ndër më thoni i realiteteve Jugoslave të kësa Jugoslavi artificialisht të krijume, asaj i bje shorti, po me edhe me vullnetin e saj, që para masës madhe në stadionin e Prishtinës të bënë një kërcim me parashut. Nërë që manifestimit të ketë edhe një element freskije, se një femën shqiptare për herë të par, po është e mbushur guxim e respekt në ndaj masës që e përqete që të këcen me parashut. Ganimetja kishte një autoritet të madhë. Ganimetin e njëtë e tërë Kosova. Jo vetëm si një femër intelektuale e lojit të vetë, por edhe si një mikpritse, si një koqire, por edhe si nën e mërkullushme, por njëherit edhe si sportiste, sepse unë kam gjurmuar edhe në të drejtim me qenë se postin të cilën të tani ndodhen drejtori Departamentit Sportit të Kosovës, ma ka mundësuar të hulumtoj në të gjitha këto drejtime, por kemi biseduar shumë herët, sepse interesi gjithmonë i zonjës Ganimet, ose të Tesgone, si që ne kemi quajtur gjithmonë, ka qenë për sportin, por sidomos në veçanti për një sport të veçant, i cili sot e kësaj dite për fatjot mirë në Kosovë nuk është shumë i popularizuar, apo nuk është e vërtet që është sport i shtrejt, por që nuk ju ka kushtuar një rëndësi e veçant, ashtu që farë e meriton, ka qenë femra e parë dhe mbase vetme në Kosovë, e cila është marrë me parashutizëm, e cila i ka pas kërcimet e para në parashutizëm. Kjo ka ndodhë në vitin 1954 dhe kuptohet kur t'i kemi parasysh gjitha ato kohëra, për shembull kur femrat intelektualit shqiptare janë numruar në gishta, të mirësh me një sport të tillë vërtet ka qenë jo vetëm një guxim, por ka qenë edhe një emancipim i llojit të vetë. Ishte parashutistja e parë e femnës shqiptare në Kosovë, që disa alëshu me parashut në aeroplanat. Edhe ajo, kishte gazetë, kishte revistë, që nuk ishin fotografitë e saj duke lëshuar me parashut. Pikisht, duke marë parasysh
rolin dhe rëndësinë të cilën e pati për zhvillimin dhe afirmimin e sportit kosovar. Vitin e kaluar Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport e Kosovës e dekoroi me urdhën e lartë zonin Ganimete Nura Vula për kontributin e dhënë në zhvillimin dhe afirmimin e sportit kosovar. Isniqi, Strelci e Lebusha, të katandisur nga zullumi i despotizmit serboslav, i shtyri këta dy bashkëshort në mbështetje të njëri tjetrit të shqyenin velot e errësirës, duke i shëruar nevojat e mendjes prej analfabetizmit. Njëherit të gjitha kurset tjera të asaj kohe për ngritjen dhe emancipimin e femrës binin mbi kurrizin e gonës. Është ndalë autobusi me krush para kësaj dere këtu. Jënë kom dalë e kom zbrit shkallëve, edhe e kom zbrit shkallëve në usëntime, Ganimetën, në për këtë bërë edhe në këtë ndërtesë. Këtë ndërtesë e kom për herë të parë, këtë ndërtesë kemi fjetë bashkë edhe e kemi kundërzu jetën e përbashkëve. Prandaj, këtu më ndidhin kujtime shumë të mëdha, se kjo bashkë që ka qenë e mbushnë me molla, me pemë, ka pas perime, edhe e kemi kalu gati një vjetë e gjysë e kemi kalu jetën në qëtë ndërtesë. 53-ën, 54-ën e kom krye 8-vjeçarën. Në atë moment, hala gjaja s'ka pavrri me të shoqen për me dhonë kontributin e vetë si e ka dhonë këtë fshatë edhe në këtë rëfim përgjësi. Sa ka dhonë psime në për këto fshatra si etëshin me stola në për soba. E aji ka tërhe e katastola pe i këtë një fshatrau me të shoqen. Cili ka qenë konkretisht kontributi i gonës, për shemull? Konkretisht, kontributi i gonës ka qenë të gjinia femnore, si e ka dhonë mas forti, e ka dhonë për me ecë për paran gjinia femnore për më ardhën shkollë. Ganimetja, po them, si që ka qenë intelektuale e mirë fillt vetë, ka mendu dhe për gjitha femrat shqiptare. Ka punu në përfshatra, sidomos në fshatrat e Deçanit, me kurse të i dhonë mësim qysh me emancipu femrën shqiptare. Se po të mos jetë e lirë dhe e qmuar nëna, nuk di kush tjetër mund tjetë. Do më thonë krejt lidhen prej femrës, se femna që e rotullon djepin, do të rotulloj edhe botën. Cka është për mu mbres e pashlyshme, për këto 50 vjetë jetëm e te, është se ajo e ka ndërtu njerin në gjenjen e saj, me binomin, dashuri ndaj vendit, edhe sakrificë maksimale deri sublime, ndaj po këti populli e po këti vendi. Ty e përcjell edhe pasoja që unë i kisha me burqit e burgimet e mija. E ndjekit që i këm pasë. Ajo, me punë në sa, jo vëtë më marë me edukimin e zanësa tonë në fshatë, por o marë edhe me emancipimin e femrës shqiptare që ishte në atë kohë në dyrin kohorë. Më kurse, ka dhëmësue atë shkrimletëzimin, ato femrë atë në katonë, plus saj, mësimin që ka dhëmë në nga shkolle. Ne i falenderojmë shumë, e japim respekt madhë, a ti burri me gjithë ato me të shoqen si e kanë dhonat kontribut madhë në këto treva tonat. Dy njerëz janë më të afër të Perëndisë. Dëshmori që jep jetën për atë vend dhe mësuesi që mëson popull. Zonjë në rrugëtimin e saj mbi tehun e sakrificave, dhe krejtë sa mundi e qëfar diti bëri për atë dhe dashurin, gjithnjën e rol të engjullit kujdestar, sidomos zbutjen e gjëmve të kohve të katandisura prej katrahurave që vështirë shpjegohen. Gonja e heshtur u bënd të balë stuhive që kishin katandisur familje Nura, Vula, Vula,
e shumë familje të tjera. Me ganimetën, për herë të parë jënë taku pasi këmë dalë për burgut, atëherë ajo ka qenë një gjendje shumë të rëndë, përshka këse gati gjysma familjes nësa ishin të burgosur, e këshin largu nga puna si mësuse, dhe mund të them këtu se njëra dinjetoze, si është mbajt nga një metë njëra, vula, është një shëmbëltyr e një, jo vetëm një veterani të qashtës tonë, por është edhe një shembull që do tjetë, që ma vonë do tjetë shumë i mirë për gjeneratat e reja, sidomos për rolin e femnës shqiptare në punë shumë të mëdha dhe dinjetoze. Në realitet, se kemi një mungesën e babës, se këtë kohën mama ka folë për babën, qak burgjet, une për shemëll nuk i ku marrë asin atë kohë si dishka tragjike, si gjithë shka ka qenë, dishka bukur më konin burg, dishka bukur më konin këtë rrugë, më konë një rrugë që njëst e dojnë, e lakmojnë, po me gjithat e danit pi shpis, kemi pas tjera për i peti, ku thjesht ju shpesh ku menu, a ta thëm bia ku jam, a ta më haj, a ta që jam qika të zajes, se nuk ka qenë për kraja. Kret më im lehë, inspirimin të frytshëm që e kemi pas në si familje, për atë sa e kemi pas, sëpse më njërimi mi gjenjen gati, nuk është nda nga familja jam kur, ka qenë mërit e madhe e nga një vetës. Se cili prej nesh është ndëruar që ti thot dy fjallë për qiftin Ganimete edhe Murtaza Nura. Sepse njeriu krenohet kur i zë në gojë. Kontributin e tyne në arsim e kulturë, kontributin e tyne në çështjen kombëtare përgjithsisht, s'ka njeri që nuk e din për i petit e Murtaza Nurës, sa burgjet ka kaluaj për çështjen kombëtare, ai në burg e Ganimetja me të gjitha për i petit e nanës, pa zotin e shtëpis, pa burr, duke rritur fëmijët, edhe duke mbajtur detyrën si mësuese. Mas pak të ka qenë nan, ma tepër ka qenë bab, ma tepër ka qenë bujari, ma tepër ka qenë trimërita ajo. Mu edhe sot e mungon ledhati minones. Se nuk e di, nuk, jo pse s'ka dasht mi jap, po thjesht s'ka pas kohë, mundësi, se gjithmonë ka qenë nga kune me dishka. Në atë kohë, për sot zaja ishte njekun për njekun dhe për paran, ka qenë një përbugje, sepse ka thonë gjithmonë jo Jugoslavisht që u Kosovë. Edhe Ganimeti, ku gjo më s'pas bo, njafton lavdata dhe metet të pavle dhekshme që ka panu në dashurin në profesor Gjojsh dhe o martu me te që në atë kohë ka qenë rrezik për një femër shqiptare, martohet me një njëri që është njekun, i përnjekun. Aja me mundin e saj, ka lindë dhe i ka rritë, tre fëmijët e saj, tre fëmijët që të sëtë janë të pozicionu mirë me përjashtim, birit vogël e cili kanë djekë gjurëmët e babes e këshidhët e mames, edhe e ka pësu shumë randë, sepse burgosët e në burgë e të
trajtojnë, asysojt sa deshton si qenje shoqërore e qenje njërzorë. Gjyshja ka pos shumë vërtyte, ka pos durimin, ka pos mirëkpritjen, ka pos zëmërbutësin, edhe mbi gjitha ka pos dashurin që nga ka dhuru. Ajo thjesht nga ka prit me durë të hapne, kërë nga shku edhe nuk nga ka fol gjona që nuk ju në kont mira për jetën tonë edhe që nuk nga ka në primor, po ka fol gjona që për ne kanë qenë një rritje gjatë jetës edhe thjesht ajo nga ka jap një edukat që jo shumë fëmija kanë. Janë të rrada njerës të tilë me virtyte njerëzore, që janë të papërshushme, se unë kom pas rastin në shumë raste delikate, sënë, aja ka qenë humane, aja ka qenë bujare, aja ka qenë afrët me njerës. Kur për i gojë sajnë gjatë punës 20 vjeqare, nuk kom një fjallë pëndu se fjallë të keqë, sënë. Kjo qenje e përëndishme, si stërmbes e jakvules, betimin për mizorit e ndodhura mbi këtë vend në të gjitha kohët, mohimin e tyre e mbollin e Jehon me shembulin e nënës, tringës, shotës, femrave të bollshme që bën akorde epike të veçanta në gjemtyret e legendave tona të përjetshme. Inspirimi jonë dhe patriotizmin e gjojshem përvec se të pasadzaj si mashkull, po edhe të një femen që rral kun mu ishe me gjithë ato. Edhe e përmandëm se lufta filloj edhe na pe ikim për luft. Pasadzaj për na uran edhe na tha, ti isha pak ma i ri, kisha ma ardhë me ju. Të tagone u afruum ka marrë në gryk për hertë mërame dhe më tha për herë nga koftë lufta. Shto që aty kemi gjetë gjithmonë një inspirim, një patriotizëm, një krenari, një... Engjulli i shejt i Pacëzaj, varri i grua Sëma dhe Ganimete Vula Nura, shumëherë vizitohet e kujtohet me mall nga vetë bashkulltari i saj, duke i dhuruar lulet e lirisë, për të cilat atë shumë luftoj e punoj për këtë qëllim. Bacadzoj, do të të është një ditë e shënuar, dita asotshme. Pikrisht, engjillu juaj mbrojtës ishte gjithmonë jetën e juaj Ganimete Vula Nura. Cili është qëllimi i vizite suaj sot pranë varrit të saj? Janë di datat shënuara cilat duhet të respektojmë deri në vrimën e fundit. Ajo është liria e Kosovës dhe pavarësia cilin e presim, edhe ditëlindja e Ganimetes me 14 shkurt ditën e Shën Valentinit, pra të ditën e të dashuruar. Me qenë se i kom kalu 50 vjetë me këtë njëzëmbushë, me qenë se në 100 vepra, nëse jonë në 100-tët, atër në shumë vepra, është engjë dhe kudestari imi, atërë do mëzdo shpirti me bjen këtë vend që të respektoj, të kuvendoj me te edhe të tja japi një buqet me lullë, ose vetëm një lullet vetëme në shaj kujtimi për jetën që e kom kalu me te. Një grua që gjithë duan, është ka që urtë, por ka që trime. Ka një zamër, sa një malë, dhe unë e thrasë gjushja ime. Ta shje thellë në zamër, por jo më në mesin tonë, dhe gjithë gjë i takon kohës së shkuar. Je në një vend më të mirë, e meriton, se të mirat që ke bërë, një zotë si ka haruar.
ruajeni, çmojeni, ledhatojeni lirin, besatohuni, është e shtrenjtë, nuk ka çmim kjo liri, që më në fund po kurorzohet me pavarësimin e kësaj toke të bekuar. E unë tash do pushoj e qi.